Real Madrid vazhdon të ndjek Brahim Diaz, me sushori sulmues, kishte mbërritur në Milano, në një huazim 2 vjeçar, pa asnjë opsion riblerje nga Kuqezin dhe Los Blancos mund ta kthejnë atë në ekip sezonin e ardhshëm. Brahim Diaz ka spikatur me performancën e tij të mirë me ekipin kampion të Italisë dhe spanjollët duan të përfitojnë nga kjo mundësi për të përforcuar akoma dhe më shumë repartin e mesfushës.